Qyteti Stanton shtrihet në një zonë rurale, rreth 250 km në jug perëndim të Washingtonit. E veçanta e tij është se këtu ka lindur presidenti 28 i Amerikës, Woodrow Wilson. Banorët janë krenar. Sometimes we can take it for granted, because... Ne marim për diçka të natyrshme që jetojmë në vendlindjen e Wilsonit dhe ndoshta nuk na bën shumë përshtypje, por ndonjëherë harrojmë se çfarë personaliteti fuqishëm ka qenë ai dhe sa gjëra të mëdha ka bërë. A i shte një njeri dhe gjdo njeri bën gabime. Nuk them se i shte i përsosur, por fakti që i shte në gjëndje të ruan të Shqiprin si shtetë dhe ndoshtë atë garanton të egzistencen e popullit të saj, kjo është diçka e mrekulueshme që e nderon. Në e takuam krye bashkjakën dollë një prezentimi, e takuam krye bashkjakën gjatë një prezentimi, në e ku ajo foli për lidhjen që qyteti ka vendosur me qajirin, një ndër djetë komuna dhe shkupit. Banorët umlodhen në bibliotekën dhe muzeun, Woodrow Wilson, Në qershor të vitit kaluar, një delegacion me përfaqësues nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut erdhën këtu për vizitë. Para vizitës, ata kishin shprehur dëshirën për një binjakëzim jo zyrtar mes qytetit Stenton dhe Çajirit. Kryetari i Bashkisë së Çajirit, Visar Ganiu, më dërgoi një letër ku më pyeste nëse ishim të interesuar për të bërë një binjakëzim jo zyrtar, sepse ne jemi vendlindja e Woodrow Wilsonit, ndërsa Çajiri është vendlindja e Nën Terezës që të dy fitues të qmimit Nobel. Nobel në nëntorë, kërë bashkjakja Dol dhe të tjerë nga qytetit Stanton, shkuan në qajirë, ku bë përurimi e një busit të presidentit Wilson. Robin von Seldenek është drejtore ekzekutive e Bibliotekës Presidenciale dhe Muzeut Woodrow Wilson. Me profesion historiane, ajo ishte pjesë e delegacionit që vizitoj qajirin. Nga përvoja ime si historiane, dhja që Wilson e kishtë shpëtuar Shqiprin, por ishte ndryshe ta dhja këtë si sitori dhe ndryshe pasi takova Shqiptarët dhe ta kuftoja me zemër ndryshimin që a i soli the difference that he made. Zonja Dall tha i bëri shumë përshtypje rrëfimin se si presidenti Wilson kishte shpëtuar Shqipërinë. Ne dëgjuan për këtë në qershor të vitit kaluar, kur ata erdhën këtu. Unë nuk e kisha ditur. Ky portreti presidentit Wilson është punuar në mëndafsh nga Shkodrani Guri Duro në vitin 1919 dhe më vonë është bler nga muzeu. Baza mbi të cilën është punuar portreti është një thes mielli nga ndihmat amerikane për Shqipërinë asaj kohe. I noticed that, that they... Vura Rese, secili në delegacionin e tyre kur kalonte përpara portretit të Wilsonit për ulej me respekt. Deri në atë kohë nuk e njihja këtë histori. Yeah. Dëshira që njerëzit në Stanton të dinë më shumë për shqiptarët, historinë dhe kulturën e tyre i mblodhi këta banor në salën e muzeut. Kështë një rast i shkëllqyër që dy komunitetet të mësojnë nga njëri tjetri. Kjo është lidhja mes dy fituesve të qmimit Nobel, prandaj jemi shumë të gëzuar për këtë mardhënje të re. Qyteti shpreson të ashtë vilojmë të e lidhjen me qajirin. Mendoj se si ishte një ide shkëllëqyër. Jam e gëzuar dhe shpresoj se do të arrim të organizojmë vizita të kënjeri tjetër dhe ndoshta të shkëmbime studentësh. Njerëzit që të kova ishin të gjithë të mrekulueshëm. Qilë si kësa emisi e është dëshira për pacje mes njerëzve. Nëse ndjekim fjalët e Udro Wilsonit dhe i zgjasim të tjerve dorën e miqësis, bota bëhet një vënd shumë i mirë. Fakti që mësojmë për kulturat të ndryshme, mund të në ndimojnë të kuptojmë njerëzit. Ne mësojmë në fakt se sa të njashëm jemi, më shumë se sa ndryshime që kemi. Zonja Seldenek thotë se kur muzeot të riorganizohet, Mardhonjave të presidentit Wilson me Shqipërin dhe shqiptarët do t'i kushtohet një seksion i veçantë. Përzorin e Amerikës, Ilir Economy, Stanton, Virginia